Onda da mzoj. Moshe Beshoni po deshe. Personazhi në film janë shumë në pamje me mua. Protopapa në film një ngjashmëri e frikshme me Sali Protopapa në original. Është impresion nga një histori reale. Arsye ndoshta e kam të fortë. Në shkurt të vitit 2001 kam intervistuar në Boston të Shëbaz Seifi Protopapën, personazhin real, Sali Protopapa të filmit Titetin Bron. Historia reale e jetës tij që një pjesë e njohin u pikturua si një personazh negativ në këtë film, që për hir të vërtetës tregonte pjesë nga rezistenca gjatë luftës dytë botërore, por ama ishte një film gati plotësisht i indoktrinuar, i larguar nga Shqipëria në nëntor të vitit 44. Seifi Protopapa jetoi, u arsimua dhe punoi si shkencëtar në Shëmbat, deri në laboratorin sekret bombës atomike në Los Alamos, në New Mexico të Shëmbat. Me orë tëra unë intervistova këtë personazh aq të çuditshëm dhe isha vërtet me fat që e kam fiksuar në media shqiptar. E intervistova edhe në banesën e tij në Massachusetts, duke botuar një cikl shkrimesh. E intervistove edhe në Tiranë në vitin 2010 për televizionin Ora News, ku punoja si drejtor informacioni. Jam shtangur disa herë gjatë intervistës për ato që ai tregonte, për Saliun e filmit dhe Saliun e vërtet, për aktivitetin fillimisht i ri komunist në Berat, për miqësinë me Margarita Tutulani, për kalimin nga komunistët te Balli Kombëtar, për të fortin që kishte bërë në pazarin e Roskovecit, ku mori namin si fortizonës e deri te rratisja në Shëbat. Teksa po dëgjoja për herë të parë për shokimin që kishte psuar kur në vitin 1988 kishte parë për herë të parë filmin komunist dhe për takimin me drejtorin Gollin në Tiranë. Dal nga dal fillova të shtangesha unë. Po dalloja i Saliu original para syve të mi kishte një ngjashmëri të habitshme me Saliun e filmit. Ose më sakt, aktori piromani kishte realizuar një portret aq të parafërt me Protopapën original, sa që ishte e frikshme. E shikoja me vëmendje Protopapën original edhe pyesja veten, si ka mundësi që piromani pa e parë, pa e takuar e pa ditur asgjë për Protopapën original, por vetëm nga e përshkruar e drejtrua Gollit në libër, arriti të krijonte një personazh të tillë kaq të parafërt. Flokët, gjestet dhe mënyra e folurit ishin të njëjta. A vërtet mbeta pa fjalë për orë tëra, tekse e kundroja gjatë intervistës. Ironia është se në vitin 2002, piromani shkoi në Shëbat. Piromani jetoi në New York dhe Seifi Protopapa në Massachusetts. Saliu i vërtet dhe Saliu aktor ishin vetëm 6 orë lart me tren ose 4 orë me makinë. A ke dëshirë të takosh piromanin? E pyeta Protopapa në original. Nuk e di, ai ka bërë punën e vet. Filmi ishte i shtrembruar nga realiteti. Por ama i aktori kanë zjerë një figurë që në pamje më ngjan shumë, thoshte Protopapa original. Si ka mundësi? Tani, as Sali Protopapa original dhe as Sali Protopapa aktor nuk jetojnë më. Originali ndroi jetë në vitin 2014, dërsa aktori ndroi muajin pa. Do shtë atakoj në qiell dhe atje luaj një film rad, atë të përjetësisë, që dikur i bashkoj një rasi e çuditshme. Të dy ishin shqiptarë të mëdhenjë në formatin dhe profesion në tyre. Originali Seifi Protopapa, një antikomunist dhe intelektuali klasit pa, dhe i dyti piromani një aktori për masave botërore. Kështu shkruan autori Roland Tjafoku në publikimin e Konica.pikaj. Është personazhi i romanit Komisari Mem, i shkrimtari drejtrua Golli, apo të filmi artistik i Teti në Bronzë, që besoj se gjithë e keni parë. Ajo që është interesant janë në këtë histori shumë çuditshme, është se Sali Protopapa ishte një emër i vërtet. Është pikrisht një person i shpikatur i fisit Protopapa, që ka ekzistuar në të vërtet, por si ka qenë historia e ti në kohën e luftës, kura bazë ermeni e emrojnë detyrën e lartë të komandantit batalionit në strukturat nacionalistet Ballit Kombëtar. Çfarë ka ndjerë Seifi Protopapa, kur pas përmbysjes komunizmit, për herë të parë mësoi se në vendin e tij ishte shndruar artistikisht në figurë negative, nëpërmjet personazhit Sali Protopapa, të filmit Titetin Bronzë. Ja çfarë ka rrëfyer ai në intervistën e publikuar nga Noa.pikaj. Pas ardhjes në Shqipëri, ai trokiti në banesën e shkrimtarit drejtrua Gollit, duke ju prezantuar se ishte pikërisht Sali Protopapa i veprës ti. Çastet e papesueshme, kur shkrimtarin në tavolinën e kuzhinës ti trokiste gotë në rakis me Sali Protopapën e famshëm. Dhe ju e një rëpimi. Unë kam jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk e kam ditur fare se në vendin tim isha shndruar një personazh si ai komandantit Ballit Kombëtar, që është njohur me emrin Sali Protopapa. Deri në vitin 91,
kur kam ardhur për herë të parë në Shqipëri, prej nga kisha ikur që nëntorin e vitit 44. Nuk kisha dëgjuar asgjë as për figurën e Sali Protopapse, as për Dritora Gollin. Kur kam ardhur në Shqipëri, kam mësuar se vetëm për këtë fakt njerëzit e mi kanë vuajtur shumë, vetëm nga krimi një institutë e tillë, duke ndërtuar një Sali Protopap të asaj natyre. Këtyre është dashur të fshihni mbi emri dhe të përballen me agresivitet të gjitha qarqeve politike në vend, kur u është dashur të prezentohen për njërën apo tjetër arsye. Në vitin 1924 ka qenë lindja ime biologjike. Kemi jetuar në Uzgur të Beratit. Shtëpia jonë ishte vetëm shtëpi myslimane në lagjen që ishte e gjitha ortodokse. Kemi qenë 4 fëmijë, 2 motra dhe 2 vëllezër gjithsej. Kur jam larguar unë nga Shqipëria në nëntorin e vitit 44, pas së cilës do të vija vetëm pasi të kalonin 52 vite, ju shpjegoj se lash këtu 2 motra dhe 1 vëllezër, të cilët së bashku me fëmijët e tyre kanë vuajtur shumë nga regjimi politik. Ne ishme vetë një shpijtë, kishim pusin me ujë për të pirë, prandaj vini njerëzit e mhalës për të mbushur ujë, dera mbahej gjithmonë e hapur, por janë shtukur gjitha, janë prishur dhe nuk ekzistojnë më, as shtëpia, as kisha, as prefektura, dhe as gjë. Ishim familje bejlerësh në fshatin Protopap të Kortë. Shkollimi i Sejfi Protopap është vërtet mërslonë. 8-vjeçare në Berat, shkollën e mesme tregtare në Vlorë, ndërpret studimet në Universitetin Perugia për financë, diplomohet për fizikë bërthamore në Shëba, ja çfarë kujton Dritora Golli nga takimi me Sejfi Protopapën. Ka qenë viti 1991, por nuk më i mend mirë se në shkoh ka ndodhur, më i mend vetëm që ishte mbrëmje, bie dera dhe hapsadia. Më tha që më kërkonin, unë jam Sali Protopapa, për të cilin ke shkruar në roman. Më tha fytyra e ti, sa po unë u shfaqja nder, mund të hyjë në pyeti? Në fillim u shtepa, por duke ftuar të hynte brënda, ishte i shoqëruar me një mik, i ftova dy, hynë dhe ullën. Sa po ullë më tha se a ishte djali Sali Protopap, ishte qenë kryetari të rinjve ballistë. Sefi Protopapa ishte njeri këndshëm dhe tregon të bukur. Sa dia në mbushi tavolinën dhe rakia e batutat i zunë vendin shpjegimeve të mija për rëfimin e liber. Fliste pas një lojë mërije. Mua mu desh pako të kuptoja nëse e kishte vërtet këtë gjendje, por aji ishte vërtet i këndshëm dhe më lehtësoi bizedë. Mbaj mend që atë natë kemi pirë deri vonë. Më tregoj shumë histori. O rrek që të shpjegonte edhe atë që kishte menduar kur ishte me organizatën e balit. Përse kishin luftuar dhe kush kishin qenë raportet me partizan. Por nuk u ndalëm këtu dhe kjo më shumë për merit në di. Mbaj mend vetëm që më pas jemi dehur që tre, edhe di që Sejfi u ka ikur duke më përqafuar së bashku me mikun e ti, të cilit nuk jam më i mëndemërin fare. Që atëherë, si jemi parma, me ndovam vonë se mund të takoja në Amerikë, kur kam takuar shumë shqipta, por nuk ndodhi, a i nuk erdhin takimet e mija, asu nuk dhja ku ta kërkoj, sepse nuk më la adres. Ja pra, kjo ishte historie pa njohur dhe mjaft interesante e Sali Protopapës, të cilin jemi mësuar të shikojmë përmes ekranit, ashtu si dëshironte propaganda komuniste. Faleminderit.